Mirë, kjo ka qenë edhe deklarata nga selia e Partisë Demokratike. Më lejoni të ndaj një informacion me ju. Nesër në orën 14, sekretariati i etikës do të shqyrtojë edhe kërkesën e Partisë Socialiste për të përjashtuar me 10 ditë nga parlamenti, pikërisht Sali Berishën, Flamur Nokën, Edi Palokën dhe zotin Belind Këlliçi. Teksa, diçka tjetër sa i takon mbledhjes së sekretariatit të etikës është se vendoset që deputetët, të cilët do të thirrën në seancë dëgjimore për firmat që Partia Socialiste pretendon se janë të falsifikuara, nëse kujtoni, së bashku me kolegen e Ksela Sheu diskutuan për to. Belind Kliçi, Agron Sheaj dhe Oert Blykbashi janë ata që do të thriten në seancën dëgjimore sa i takon falsifikimit të firmave të pretenduar nga ana e Partisë Socialiste se është bërë nga Partia Demokratike në dokumentin e dorëzuar në kuvend.